dhe një nga historitë e bukura të të Po ti filloi shkollën e parë të mjekësinë apo Jo, vetëm specializimin. Do ta njohë diplomën. Ma njohë diplomën, bëra specializimin. Një pjesë të specializimit se nuk arrita ta mbaronja dhe aty pata një histori shumë bukur që kam dërguar disa herë që isha dhe njoha dhe vajzën e mbretit të Spanjës. Unë pata një kontakt shumë të afër me Kristinën, Kristina de Bourbon de Bourbon, që erdhi në aksident kur unë isha roje dhe gjatë tërë kohës më deshte si mjekun e saj, kam ndëjtu një periudhë kohë si mjekun e Kristinës për shumë kohë. Pra një marrëdhënie shumë miqësore, ishte një vajzë mrekullueshme, megjithëse ishte vajzë mbretit, ishte një vajzë shumë mrekullueshme. Pasi mbarova studimet, isha duke mbaruar studimet e neurokirurgjisë më vjen. Motra e mbretit aktual. Jo, është vajza e motra e mbretit aktual, vajza e mbretit Juan Carlos. Po. Bilesë në atë kohë mbretresha më merrte shpesh në telefon për gjendjen e saj e gjithë të mbretit. Pata shumë doli dhe në shtyp. Bilesë doli që një mjek shqiptar ishte roje kur vjen një princeshë e Spanjës. Pastaj më vjen në vitin 94 që unë isha duke studiuar atje, vjen mentor Petrella, një në Barcelonë, unë isha në Barcelonë dhe më thotë kita thot pse nuk kthehesh në Shqipëri se kemi nevojë për specialist. Neurokirurgë gjithatë, unë vendosa të kthehem në Shqipëri në vitin 94, pastaj nga vitin 97-2000 bëja dhe detyrën e konsullit të nderit të Spanjës në Shqipëri, kam qenë gjithkohë në operacionit të Kosovës, operacionit Alba që u bërë me trupat ndërkombëtare, punova shumë, dhe arrita në vitin 2000 vendosat kthehesha në Spanjë. Biles më bërë një pyetje njërë pse u ktheve në Spanjë. Desha të përgjigja kësa pyetje se shumë interesante. Dhe unë kam thënë këtë gjë që kam jetuar gjysmën e jetës time në Shqipëri me familjen time, tani dua të jetoj këtë pjesë të jetës time me familjen e nënës time sepse gjithmonë Spanja ka qenë një diçka e paritshme për mua. Gjithmonë ishte një diçka e paritshme, unë Spanjën e kisha gjithmonë atje dhe nuk e arrinja dot, sepse nuk na linin të shkonim. Edhe prandaj unë vendosa të shkoj dhe të shkoj në Spanjë, më kostoi shumë. Sepse nuk ishte lehtë. Nuk ishte lehtë për edhe pse unë kisha titullin e mjeku, nuk ishte lehtë që të bëhesh specialist në Spanjë. Kam bërë një provim të specialitetit që nuk e kalonin me qindra të tjerë. Dhe bërë një provim e mora provimin e specialitetit, u prezentova në konkurs për profesorët e universitetit, fitova titullin e profesorët e universitetit, u pranova në një spital publik, punova një kohë të gjatë atje si profesor universiteti, jepja neurokirurgjin, në vit 4 dhe vit 5, isha drejtonja shumë doktorata, isha shumë i aktivizur, pasi në vitin 2022, vendosa ta lë praktikën publike dhe të krijova një institutin tim, institutin e radiokirurgjisë avancuar, sepse unë jam specialist në atë zonë. Dhe kjo është pak a shumë karriera ime profesionale. Një fetë gjitha, s'më le të ta copëzoj me pyetje se kisha pyetjen vetë dhe këtë historinë e njohur të marrëdhënies me familjen mbretërore, po për ta ngrënë deri në fundat e mbëlsirë, po themi, pastaj ke mbajtur më vonë, ke pas më vonë kontakt ose raport me ta, po aq ishte sa ishte për mbajta, domethënë mbajta një par periudhe, shërmbeni mesazhe, gjithmonë princesha kishte mi pik kontakt, ajo më kishte lënë një shoqen e vet, do të thoshë kishte kontaktet midis me do të mbash me këtë shoqe, më patëm një periudhë kontaktesh, pastaj unë erdha në Shqipëri, kur unë vi në Shqipëri ajo më dërgon përsëri një mesazh. Më thotë që u ktheve në vendin tënd, më thotë, më bëhet qefi që e kthyer në vendin tënd dhe që po realizohesh. Pastaj kur unë u ktheva në Shqipëri, i humba ato kontaktet me familjen mbretërore. Është një histori që gjithë kolegët e mi neurokirurgë tregojnë për tavolina. Domethënë është bukur kur mblidhemi me neurokirurgët në Spanjë, kolegët e mi të Barcelonës e tregojnë këtë histori për tavolina. Tani, duke qenë se besoj prezantimi u ezaurua mirë dhe bukur, do doja të ndalesha tek pjesa e dytë, sepse është një eksperiencë shumë interesante kjo e të qenit në lëvizje, pra 4 vjet, 5 vjet atje, pastaj prap vite këtu, pastaj atje, që të ka dhe mundësin besoj ta shikosh si dëshmitar edhe diferencën mbi këtyre dy botëve të shëndetësisë. Edhe të shikosh edhe ngjashmëritë nëse kanë ose edhe dallimet që patjetër i kanë, po të shikosh edhe si është zhvilluar, po themi, kjo fazë e mjekësisë shqiptare.
Shiko, për mua e shëndetësisë flas. Shëndetësisë. Shiko, unë dua të themi një gjë që shëndetësia shqiptare në vitet që unë praktikoja atë, ishte një shëndetësi që ishte zhvilluar mbi bazën e mjekëve me shumë eksperiencë, të gjithë kishin studiuar jashtë, kush në Francë, kush në Austri, kush. Flasim në... për profesorët e parë. Për profesorët e parë. Për themelusit. Për themelusit. Pastaj patë një periudhë, unë them në vitet 90-94 që ra shumë niveli. Ra shumë niveli sepse studentët filluan të mos mësonin, merreshin provime me shumë kollajsi dhe të gjitha. Dhe sidomos këto 10 vitet e fundit, unë mendoj që përsëri ka filluar të regjenerohet ajo mjeksi e bukur dhe njerëzit të cilët kërkojnë të jenë të aftë në mjek në profesion. Dhe kjo është gjë shumë interesante sepse patëm ja 10 vite të errta, për mendimin tim, të një çrregullimi të sistemit shëndetësor, po dhe të formimit, dhe kjo është më rëndësishme, dhe kemi të paktën një 10 vjeçar ose një 15 vjeçar, po të paktën 10 vitet e fundit që është rimar seriozitetin në opsin tani. Unë jam profesor, unë kam pasur shumë student dhe kam pasur, do më të në gjitha do vite dhe eksperienca e profesorit në spajme ka bërë të njohë shumë mirë sistemin arsimor të formimit të mjekve dhe kam krasuar me sistemin arsimor të formimit të mjekve dhe të ashtineve kemi filluar që ka përndaj të ashtë që këto dhide qarën e fundit të formoj mjek me cilësi. Se për të bëjnë parantes tu, sepse është diçka shumë traumatike që i ka ndodhë këti përqetit formimit, kur dhe nuk e, akoma sot nuk e gjej pse ndodhi që me që qeveria më pashme ndaloi specializimet. Pra mbylli specializimet për rreth 4 apo 5 vjet. Dhe ishte si thosh goditja e fundit që u dha një procesi mësimdhënie që ishte në degradim dhe është shumë e qartë që nëse ti mbyll specializimin për 5 vjet, ti hap një grop që pastaj duhen 10 vjet për ta mbushur sepse në radhë parë të duhet 5 vjeçari që të specializohen dhe pasaj 5 vjeçari tjetër që këta të hidhen në fushë. Dhe atë nuk e mora vesh kurrë se çfarë logjike pati ajo. Është bërë gabim, sepse gjithmonë duhet këtë, por për shembull është bërë dhe një gabim tjetër që u ndaluan doktoraturat. Sistemi doktoraturave në Shqipëri, unë kam qenë në komisionin e doktoraturave në universitetet më të madh të Spanjës, që është Complutense. Dhe unë kontrollonja gjithë ata kandidatë që paraqiteshin për doktoratura për shembull. Doktoraturat pati një periudhë në Shqipëri u bën doktoraturat për kush do mund të bëhesh doktor i shkencave. Dhe ky ishte një tragjedi për shkencën shqiptare, nuk mund të bëhet kurdo doktor i shkencave. Duhet merren ata njerëz që e meritojnë që studiojnë, që merren doktor i shkencave. Dhe doktoraturat përsëri u bllokuan për një periudhë gjatë në Shqipëri. Un para 2 vitesh, 3 vitesh punova për ligjin me Ministrinë e Arsimit të doktoraturave dhe kemi bërë një ligj të mirë, shumë bashkohor, shumë të mirë, siç janë ligjet e Evropës Perëndimore. Dhe kjo gjë e pengoi. Megjithatë unë mendoj sot, sepse unë kam kontakt me student të cilët më shkruajnë, më kërkojnë këshilla, mjek të cilët më shkruajnë, më kërkojnë këshilla, që neve po arrim ato nivele biles më të mira, njerëz që kanë qejf të studiojnë, njerëz që kanë qejf të bëjnë mjek kërkim shkencor. Këtë e thua me bindje profesionale të plot. Kam kontakt shumë të tepër se keni. Jo, patjetër, ose... po kjo është shumë mirë ta dëgjosh nga ty, po domethënë Ka një mjek që kanë shumë, shiko, isha në neurokirurgji ku por operonim atë rastin